kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim zonja Monika Kryemalli, e cila nuk ka pranuar asnjëherë të komentoj deklaratat e zotit Basha ndaj ju dhe pse jo, duke thënë që Lëvizja Socialiste për Integrim është e hapur me çdo kënd që është kundër Edi Ramës për të bërë koalicion dhe për të bashkëpunuar. Komenti juaj? Un jam e përsisë edhe herë, un jam shumë e qartë. Vendi jon ka nevojë për të çliruar nga tre kryetarët. Dhe 25 prilli do japin një përgjigje ndaj tre kryetarëve që mbajnë pen këtë vend.